Martën në mbrëmje ka sulmuar Izraelin me raketa balistike. Për të folur mbi këtë konflikt tani më të përshkallëzuar në këto përmasa, do të lidhemi tani në një lidhje telefonike me ambasadorin Agim Neshu. Zoti Neshu, ju falenderoj për kohën tuaj. Faleminderit ju. Këto sulme të fundit raketore të Iranit drejt Izraelit, çfarë do thotë ky përshkallëzim në kontekstin më të gjerë të gjithë konfliktit të gjatë mes këtyre dy vendeve dhe në të gjithë rajonin? Në fakt ka dy arsye pse Irani u kundërpërgjigj me një sulm me raketa balistike ndaj Izraelit. Në radhë të parë, gjithë ngjarja që ka ndodhur, sidomos sulmi izraelit në jugun e Libanit dhe ofensiva e tyre, tregoi që gjithë arkitektura e ndërtuar nga Irani me proksit e saj, me organizata terroriste të cilat përpiqen dhe urdhrojnë të krijojnë një destabilitet në gjithë lindjen e mesme, po i vjen në fundi. Dhe kjo gjë i ka ulur reputacionin si shteti i cili e menaxhon aksin e rezistencës të quajtur, që përfshinte organizatat e tilla si Hamasi, Hezbollahi, forcat si që i përdorte sa herë që kërkonte politikisht të krijonte destabilitet në lindjen e mesme. Prandaj ishte i detyruar ta bënte këtë, kishte marrë një premtim më përpara që do të akmerë ndaj Izraelit për vrasjen e liderit Hezbollah, dhe të gjitha këto për të ruajtur edhe autoritetin e tij në forcat e brendshme të Iranit, për arsye se populli gjithmonë më shumë është i lodhur nga regjimi i Ajatollahëve, e bëri këtë veprim. Është një veprim force, është një veprim që nuk të mendoj që mund të shkallëzoj luftë, por është një veprim i detyrueshëm nga Irani. Pra ju mendoni që mund të jetë i përngjashëm ky sulm i Iranit ndaj Izraelit si ai i muajit prill? Pa diskutim, bile ky ishte edhe më i vogël se disa dyzina raketash ka hedhur, kur në muajin prill, siç e thatë dhe ju, ka hedhur mbi 300 raketa balistike, të cilat u interceptuan. E vetëmja gjë që ishte surprizë ishte që nuk lajmëroi njeri, sepse në sulmin e parë, për të mos u konfliktuar me shtetet fuqishme perëndimore si Amerika, Franca, Anglia e tjera, bëri një njoftim më përpara. Në këtë radhë, sulmi ishte i menjëhershëm edhe për të treguar që kërkonte një rezultat konkret. Zotin Esha, në optikën tuaj, si janë në gjasat për kundërpërgjigjen e Izraelit, qoftë ushtarakish, po qoftë edhe në mënyrë diplomatike ndaj këtij sulmi të fundit? Në fakt, ajo që është e rëndësishme është që ky sulm duhet të shkojë me sa më pak viktima në Izrael, për arsye sepse kjo do ta ngjalli edhe ndjenjen e përgjegjësisë që ka shteti izraelit për të mbrojtur qytetarët e tij dhe ta detyrojë që t'i kundërpërgjigjet. Po ka dy arsye që pse nuk mund të ndodhë gjë e tillë. E para, fuqitë botërore, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës, me kohë kanë kërkuar një qetësim të situatës, një armë pushim, një ridimensionim të gjitha veprimtarisë ushtarake të Izraelit për të arritur një paqe më të qëndrueshme, sidomos në Gaza, por edhe për të ndaluar, për të kaluar në diskutime në Liban. Duke pasur parasysh, zotin Esho, aftësitë raketore të Iranit, për nga ana tjetër dhe sistemin e mbrojtjes të Izraelit, nëse jemi në kushtet që ky sulm mund të intensifikohet, sa janë gjasat që Izraeli do të ketë mundësim për ta neutralizuar, le të themi, këtë sulm, siç ka ndodhur edhe pak momente më parë që ne e pamë që disa nga raketat është bërë mundur që në mënyrë të suksesshme të neutralizohen dhe të rrëzohen? Në fakt, të dihet që Izraeli dhe ka provuar tashmë që është fuqia më e fortë ushtarakisht, ndërmjet gjithë fuqive rajonale që janë në lindjen e mesme, ka një superioritet të padiskutueshëm, gjë që e tregoi se sa nuk qëndronte edhe fuqia e Hezbollahit, që ishte propaganduar për një kohë gjatë si një nga akset e rezistencës më të fuqishme në dorë të Iranit. Nga ana tjetër,
ka treguar edhe në Iran që mund të eliminojë edhe targetet të tilla siç ishte sulmi ndaj liderit të Hamasit në vizitën presidenciale që bëri me rastin e inaugurimit të presidentit të ri të Iranit që eliminoi në godinën e tij. Ka treguar që ka teknologjinë më të avancuar, por mendoj që nuk është çështja të futesh në atë spiralen e veprimeve dhe kundërveprimeve, por arsye sepse është logjika më e gjerë që nuk varet vetëm nga ty, por që përcaktohet dhe nga aktor ndërkombëtar siç është Amerika. Po, dhe me qësim të faktorët ndërkombëtar, zotin Esho, si ka ndikuar përpjekjet e ndërkombëtarve, përfshirë këtu dhe Shëbat, apo ndërkombëtarve të tjerë, dhe a ka vend për shtensionim të kësaj situate në vijim? Po, sigurisht, gjithë masat janë marë, për arsye se Komisioni në Egjypt për paqe në Gaza është pothuaj se punon në të gjitha kohë për të realizuar rezolutën e Këshillit të Sigurimit edhe planin e presidentit Biden. Nga ana tjetër, duhet të themi që ka një mirëkuptim, sepse ky plan i Izraelit është një plan i gjatë mbi 2 dekada që kërkon të eliminojë të ashtuquajtur diktatorët e ndërmjetshme, domethënë organizatat terroriste që janë në funksion të shteteve dhe politikave të tyre, siç është Irani, që manipulon si Huthit, ashtu dhe Hezbollah edhe Hamasin. Në këtë kuptim, Izraeli ka vepruar se dhe situata është unikale dhe duke menduar që edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë rast janë të zënë me zgjedhjet presidenciale të tyre, kjo e bën iniciativën e Izraelit që shkoi deri në fund. Për Izraelin është ekzistenciale, jetësore që të mbrojë territorin e tij duke hequr këto rreziqe që kanë qenë me vjetra vjeçare prezente, me sulme ditore, javore, mujore për popullsinë e Izraelit, prandaj ky është një oportunitet. E shikon me që ka avancuar, kërkon të spastroj atë Hezbollahin në të gjithë territorin e Libanit. Ai ka pretenduar si kryeministri izraelit që ne do të heqim shtet brenda shtetit, duke ditur që Hezbollahi është një fuqi sa ushtarake, po aq edhe politike që përcakton, domethënë, ecurinë dhe veprimtarinë e shtetit siç është shteti i Libanit. Nga ana tjetër, Izraeli kërkon që kushtet të rikthehen ashtu siç ka përcaktuar rezoluta 1701 në Vien Blue në jug të lumit të mos ketë forca ushtarake, të cilat kanë sjellë si rezultat largimin e popullsisë civile, trëmjen e saj, goditjen dhe në shumë raste dhe vrasjen e kësaj. Prandaj është diçka që unë mendoj që Izraeli luftën për të përfunduar shfarosjen e të dy organizatave, si Hamasit edhe Hezbollahit, do ta ketë tani më një piksunim që do ta realizojë. Mirë, duke shpresuar që nuk do të ketë më përshkallëzime të kësaj natyre, unë ju falenderoj shumë zotin Esho që u përgjigjet kërkesës sonë në këto momente të fundit, pra le të themi. Ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Faleminderit ju. Mirë, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Gjithsesi, ne do të vijojmë me pamjet e drejtë për drejta.